Për pjesën më të madhe të njerëzve, zakonisht shfaqjet e bukurisë nuk kanë të bëjnë as pak me lopët, por në një fshat rus çdo vit mbahet një garë bukurie, ku juria zgjedh lopën më të bukur. Gara e bukurisë së gjedheve ka disa vite që po zhvillohet dhe antarët e jurisë thonë se vendimi për fituese nuk ndryshon shumë nga vendimi në shfaqjet njerëzore. Është pak sa e ngjashme me femrat, është ai shikimi i parë që të tërheq, thotë Nika Bons, antar jurisë nga Holanda. Që lopët të shkëlqejnë ditën e garës dhe të jenë më të buta, ushqehen me një dietë speciale. Ato madje edhe i dekorojnë me disa detaje të vogla.